Shpopullimi i shumë fshatrave malore të njësive administrative, Çlirim, Novosel dhe Leskovik, të cilët dikur kanë patur mjaft të zhvilluar blegtorin, ka sjell uljen e numrit të krerve që mbashtohen. Një tjetër faktor është edhe rritja e kostove për ushqimin e baktive, e cila po vën në sfida serioze blegtorët. Aktualisht, në të gjithë bashkinë e Kolonjës janë rreth 7000 krerë gje dhe 46000 bakti timta. Pashtu, videt e fundit, blegtoria është një sektor që po braktiset nga të rinjt. Në Kolonjë, sipas specialistit i Sufi, janë të pak të rinjt që vazhdojnë të merren me blegtori. Ndaj, për të rritur interesin e tyre, nevojitet më tepër mbështetje nga ana e qeverisë. Me lëvizje demografike drejt zonave urbane, edhe fshatrat e thellë që mbashtronin blegtori shumë të avancuare dhe intensive, u larguan për një jetë më të mirë. Edhe gjithë zonat e thella, Çlirimi, Novosela, Leskoviku, tashi kanë ngelur nga pak familje. Të gjithë merren me mbashtrimin e blegtorisë. Toka nuk punohet, se s'ka, nuk shkon mekanika, edhe gjithçka e kanë me të blerë. Blejnë dhe jonqen, blejnë tajinë, që mbashtrojnë atë blegtorin. Ne mbashtrojmë rreth 7000 gjedhë dhe rreth 46000 të imta vend. Edhe kanë qenë, më përpara kemi patur ne në pas viteve 90 deri në 70000 të imta edhe deri në 9000 gjedhë. Destinacioni tyre është për një jetë më të mirë edhe po largohen jashtë vendit. Bujqësia e blegtoria janë sektorët kryesor të ekonomisë në bashkinë e Kolonjës, por emigracioni dhe largimi i popullsisë drejt qendrave urbane ka sjell braktisje të fshatrave ose popullim të pakët të tyre, duke ndikuar drejt për drejt në zhvillimin e këtyre sektorëve.